Çështja tjetër, se s'do ta quaj atë dytë, se mori një pjesë po kaq të rëndësishme të bisedës, ka të bëjë me rajonin. Në veçanti sa i përket situatës provokuar nga ringjallja e planeve hegemoniste serbe përmes proceseve si ai i Novi Sadit dhe nevojës për të përforcuar praninë politike dhe gjithashtu amerikane për të ndalur dhe kundërvën çdo ofensive të forcave jo perëndimore ndaj arritjeve 30 vjeçare të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe të Boshtit Euroatlantik për stabilitetin, paqen dhe demokracinë në Ballkan, me theks të veçantë për ruajtjen dhe garantimin e suverenitetit të Republikës së Kosovës dhe përfundimin me sukses të njohjes reciproke si guri fundit i themelit të stabilitetit në rajonin e Ballkanit perëndimor.